Valle Ulçinake nisin mbrëmja e organizuar në shenjë të falënderimit ndaj Kosovës për besnikrinë që për vite me radhë ka ndaj bregdetit të Ulçinit. Faleminderit Kosovë, ishte motoja e darkës e realizuar nga ambasada e Malit të Zi në Kosovë që mblodhi rreth 500 të pranishëm. Përfshir edhe figurat kryesore politike në vend. Në fjalimin e saj, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, teksa theksoi lidhshmërinë mes dy vendeve, tha se Kosova është shtëpia e dytë e Ulçinit, ashtu si që Ulçini ka qenë gjithmonë shtëpi e Kosovës. Kosova dhe Ulçini kanë ndarë shpejt kuj me rarë, jo vetëm tregtar dhe artizan, por edhe poet, mendimtar, dhe ata që kanë punuar në përgjizimin e vazhdueshëm, ndërtimin e mirëkuptimit dhe respektit të pashoqshme mes të qytetarëve tanë. Në veçanti, turizmi ka qenë në mbetet në ndërshtymat kryesore të këtyre marrëdhënieve. Vizitat e shpeshta të qytetarëve të Kosovës në Ulqin dhe Anasjeltas janë një dëshmi e gjallë e kësaj lidhjeje të veçantë. Plazhet e Ulqinit dhe çdo cep i kësaj komune janë bërë si shtëpi e dytë për shumë kosovar, ku ata gjejnë jo vetëm relaksimin dhe argëtimin, por mbi të gjitha me pritjen e ngrohtë të vëllezërve dhe motrave të tyre. Nga të gjitha vendet që kanë vizituar deri më tani, Ulqini zë vendin e parë dhe është besoj që kjo është vlerësimi më i sinqert për çdo gjë që thash deri më tani dhe këtë mund ta konfirmojnë edhe dy vajzat e mia, Anda dhe Dua, të cilat mezi presin ta vizitojnë Ulqinin sërish. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti teksa foli për bukuritë që Ulqini ofron, përmendi edhe lidhjen familjare e emocionale që ka me këtë qytet bregdetar. Riviera e mrekullueshme e Ulqinit është gjithmonë një destinacion i preferuar për kosovarët, të cilët e vlerësojnë bukurinë natyrore dhe paqen që ofron deti. Por edhe mbi të gjitha mikpritjen e ngrohtë banorëve të këtij qyteti dhe trashëgiminë e tij aq të pasur historike dhe kulturore. Ulqini është më shumë se sa një qytet bregdetar. Ai është një shembull i rezistencës dhe vullnetit për të ruajtur identitetin dhe kulturën për mijëra vjet. Për mua, Ulqini ishte deti i fëmirisë dhe i rinisë. Deri ku jam vërë gati 30 vjeqë, unë s'kam shkuar për pushime verore në ndonjë bregdet tjetër. Nga plazhi i vogël ke plazhi i madh, nga galeria e Albatrosit të Otrontit e Libreja, nga kalaja Mahnitse, tek Riporja e deri te lumi Puna, e sidomos nga lagja Gjerana, kam kujtime ashtë të bukura për gjatë rritjes dhe përnimit tim, sa edhe të panumër ta. Kryetari Ulqinit, Omer Bajraktari, duke përmendur investimet e reja në infrastruktur, ftoi turistët kosovar që edhe këtë vit ta vizitojnë Ulqinin. Ne ju ftojmë që edhe këtë vit të vini më së vështirë në Ulqinin tonë dhe tuajin.
atje si qëtimi ju fret një kpitja tradicionale e ulqinatëve. Ne e kemi kritur në gizim dhe e kemi përshëndetur liberalizimin e vend vizave për ju, por ne jemi të sigur që ju kudo të shkoni nuk mundeni pa ardhur në Ulqin. Drejtori organizatës turistike në Ulqin, Qazim Hoxhiq, premtoi që këtë vit do të ketë shërbime të reja e një ashtu edhe plotësim të kërkesave të turistëve. Po punon për përgatitjet e sezonit turistik këtij viti. Të gjithë parametrat dhe kontaktet e përhershme që kemi me hotelierët dhe ata që ofrojnë shërbime hoteliere, flasin që kërkesa ndaj ulqinit rritet nga viti në vit. E kjo na inkurajon dhe na bën që edhe ne duhet të rrisim cilësinë në çdo aspekt. Këtë vit do të ketë një sërrisish në ofrimin e shërbimeve nga ana e organizatës turistike. Po ashtu, ndërtimi i hoteleve me 5 yje është kërkesë e kohës. Na jena shumë të gëzuar mund që e kena më marrë ftesën nga ju që më ardhë me performu. Ishte një natë shumë e bukur organizumë dhe jemi kënaqë shumë. Për këto valle, ne si qyteti Ulqinit ushtrojmë me vite me gjenerata, pasohen nga gjenerata për gjeneratës. Dhe për ne personte, i kena pas të ushtru muna, por na ishtë dash një mujë prova gjana që me arritë dhe në këtë pikë. Ulqini është njëri ndër destinacionet më popullore në Ballkan gjatë verës, që vizitohet nga mijëra turistë nga e gjithë bota.